dhe administratorin e Birrës Tirana, do doja të më fliste zoti Adrian në lidhje me Gjobën, por dhe me të gjithë situatën e pa precedent që ka ndodhur në birën e parë të kryeqytetit në kompaninë e Birrës Tirana. Zoti Adrian, më thuaj pak të lutem, situata aktualisht si është, Gjoba që është vendosur? Atëherë në qoftë se ju shihni edhe sot, punonjësit janë mbledhur me të drejtë, jo për të protestuar për diçka që nuk është e vërtetë, po janë mbledhur këtu për të filluar punë, për të qenë, për të punuar. Ne në mënyrë, ne i quajmë të padrejtë dhe është e padrejtë, kemi marrë një gjob në shumën 3.6 milion euro, që me tërmëndë është e frikshme, dhe nga si pasoj e kësa gjobë, ne kemi detyruar të ndërpresim prodhimin e birës. Kjo gjobë ka shkaktuar vështirësi tona për blerjen e lëndëve të para dhe vazhdimin e prodhimit. Ne nuk kërkojmë absolutisht asnjë gjë, përveç se ne kërkojmë të drejtën, dhe këtë të drejtën ne e kërkojmë duke ju dëgjuar dhe para folësit, te ne nuk ka absolutisht asnjë gjë për të fshehur. Ne jemi shumë të hapur të ofrojmë gjithë dokumentacionin teknik, dokumentacionin financiar, çdo dokumentacionin nevojshëm. Po kjo gjobë është komplet e pa drejtë, sepse lidhet me një llogaritje midis lëndës djegëse dhe prodhimit të birrës. Gjithë punonjësit më kanë kontaktuar sot dhe më njoftuan, sepse do i dërgoj një letër me të gjithë të dhënave. Gjithë institucionet shtetërore do i filluar nga Presidenti i Republikës, Kryeministri, Ministria e Financave, Kryetarisë së Kuvendit Popullor, grupeve parlamentare, që të mblidhen gjithë, krijojnë një grup ekspertësh, dhe në prezencën e Komisionit të Financës dhe Ekonomisë dhe Komisionit të Ligjeve, le të shqyrtojmë bashkë me ekspertët tanë kush është motivi që bëhet kjo prodhagëritje e gabuar në mënyrë që ne duhet lirohemi nga kjo barë e rëndë dhe këta punëtorë të kthehen në vendet e tyre të punës. Ne po flasim për një shoqëri e cila nga investitori, nëse marrim dhe gjatë kohës së pandemisë, këta të gjitha punonjës janë paguar. Keni marrë ndihmë nga shteti? Jo, nuk është marrë asnjë ndihmë nga institucionet shtetërore dhe megjithëse ishin në limitet në minimumin e mundshëm të prodhimit, gjithë punonjësit janë paguar me rroga. Gjithashtu kur investitori ka ardhur dhe ka marrë pjesë në shoqërinë e Birra Tiranës, ka paguar rrogat e prapambetura që kanë qenë 6 muaj. Në qoftë se marrim tani me tërmend ne kemi ndërprer prej 4 muajsh prodhimin. Pra ma, jo më larkë se java që kalojnë e paguajtëm rrogat e nëndorit, dhe po përgatitim të paguajmë rrogat e dhjetorit dhe tjanarit. Donë, ka vonesa, po këto rroga po paguajnë nga investitori direkt. Ju shiet që nuk ka absolutisht asnjë ndim nga asnjë instrukcion shtetëror. Ne kërkojmë drejtën tonë, të drejtën tonë, dhe mbajmë përgjësit ligjore në rras se neve kemi bërë shkelje dhe jemi përgjegjës kundrejt çdo institucioni shtetëror paraman, në qoftë se tjerat e kanë bërë me dashje ose kanë abuzuar me të drejtat e tyre, atëherë edhe ata duhet mbajnë përgjegjësitë ligjore të tyre. Ne jemi të hapur, nuk kemi frikë nga askush. Jemi të hapur të ballafaqohemi si nga ana teknike, ashtu dhe nga ana financiare dhe nga ana ligjore. Zoti administrator, më thatë për një gjob të si të cilësua të pa drejt nga organet tatimore 3.6 milion euro, por nga ana tjetër një pjesë e punojnësve më përmendën edhe rritjen e akcizës së birës për prodhimin vendas. Atëre, për çaj përket gjobës, me gjithë se kjo gjobë ne i quajmë pra drejt, ne kemi ndjekur rrugët institucionale, kemi bërë apelimin ton pra në apelit tatimor, jemi me shpresë që profesionistët që janë pjesë e apelit tatimor do marrin parasysh të gjithë observacionet që ne kemi bërë kundrejt gjobës dhe shpresojmë të kemi një përgjigje pozitive. Ne do ndjekim gjithë rrugët ligjore që parashikon ligji dhe do vazhdojmë atëj. Jemi me bindje apelit tatimor do marrin parasysh kërkesat tona. Për çaj përket akcizës, nga ky vit ka hyrë në fuqi rritja e akcizës për prodhimin vendas, e cila është dyfishuar. Dhe në qoftë se ne dalim në treg sot, ne shohim që birrat e importit janë të barazuara në çmim me birrat e prodhimit vendas. Kjo tregon që jo vetëm fabrika e birrakorës, por dhe fabrikat e tjera që prodhojnë birrë vendase do gjenden në vështirësi, sepse nuk mund të futen në treg birrat e vendit, janë
birra lider, si nga cilësia, si nga historiku e tjera, dhe konkurrojnë me birrat e importit. Edhe kjo është diçka e pa drejtë që duhet zgjidhur. Do nuk përkrahet prodhimi vendas, nuk përkrahen këta punonjës që janë sot këtu, që mbajnë familjet e tyre, dhe pastaj themi, na u zbrat Shqipëria. Këto janë njerëzit që po mbajnë Shqipërinë. Këta janë, pavarësisht se shumë nga këta kanë nga 40 vjet, po familjet e tyre, fëmijët e tyre, duhet të vazhdojnë punojnë në Shqipëri. Dhe ne nuk parim dot që me prodhimin vendas të mbajmë për vete punëtorët tanë. Është diçka që duhet marrë zgjidhje dhe kjo pikë. Siç e thash më parë, jemi të hapur që kjo paradrejtësi të zgjidhet dhe jemi të gatshëm të vi çdo lloj komisioni. Po jo vetëm komision nga ana financiare, po tjetë komisioni përbërë dhe nga ana teknike, teknologjike, të cilët duhet kuptojnë thelbin e prodhimit të birës. Nuk mund lidhet thjesht nga ana financiare, kaq gaz ka harxhuar, kaq birë, kaq solar ka harxhuar, kaq birë duhet prodhosh. Është e pamundur. Duhet të kuptohet thelbi i prodhimit të birës. Ne jemi të hapur, shpresojmë, ja thashëm më parë, që apeli tatimor do na marrë parasysh kërkesën tonë. Pra keni ndjekur hapat ligjor. Janë ndjekur të gjithë hapat ligjor. Problemi është që në këtë moment ne duam një përgjigje sa më të shpejtë, që t'i rikthehemi prodhimit. Jemi në fillim të sezonit dhe jemi me vonesë. Që këta punojës mos na hikin, janë gjithë specialistë si qipe, janë nga 20 vjetë, 20 vjetë, janë specialistë, janë formuar këtu, janë rritur, dhe të kërkojmë tani specialistë të rinjë që të futen në prodhim, është shumë e vështirë në këtë moment. Shpresojmë që gjithë institucionet shtetërore do a marrin parasysh të protestë punojësve, dhe të ne hapin të drejtën të fillojnë prodhimin. Ju falenderoj. Pra ola 3